Të nderuar vëllezër, robër të Allahut subhanahu wa taala, në një ditë prej ditëve, Imam Maliku rahimahullahu taala thotë hyra tek hoxha im Rabia dhe e pashë duke qajt. Dhe i thashë ja Imam, e musibetun waqa'a bik, o Imam, a mos të ka ndodhur ndonjë sprovë? A mos ka vdek dikush prej të afërmve të tu që je duke qajt? Atëherë Imam Ar-Rabi' rahmetullahi alejh tha, O biri im, waqa'a musibetun adhime, ka ndodhur një sprovë dhe një musibet i madh. Tekelleme fi dinillahi men la ilme leh, është duke folë në emër të Islamit ata të cilët nuk kanë dije. O biri im, ka ndodhur një sprovë e madhe wallahi, e që flet në emër të Islamit ai i cili nuk ka dituri. Allahu Ekber. O ju robër të Allahut, Imam Ar-Rabi' e ka thënë këtë fjalë para 1000 e sa viteve, ku në atë kohë kishte dijetarë edhe ulema të mëdhej të Islamit. E çka mund të thonte Imam Ar-Rabi' në qoftë se do të kishte ardhur në kohën dhe në zemanin tonë, e që janë përhap kokat e injorancës, e që kanalet televizive dhe rrjetet sociale va japin mundësinë këtyre njerëzve që të flasin në emër të Allahut dhe në emrin e Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem. Po ju robër të Allahut, dalin sot nëpër kanale televizive njerëz të cilët një ditë nuk e kanë studiuar Islamin, njerëz të cilët nuk njihen në safet e xhamisë, nuk njihen në mahallat e tyre, nuk njihen në shtëpi, nuk njihen në qytetin e tyre, as mbrenda shtëpisë së tyre, si njerëz që ia kanë frigën Allahut dhe kanë dituri dhe marrin të drejtën që të flasin në emër të Allahut dhe në emër të Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem. A kanë harru këto njerëz o ju vëllezër që Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thënë Ulaike hum waqudun nar, të tillë do të jenë lëndë djegëse e zjarrit të Xhehenemit. A e dinë ata se çka është Islami? Dhe i kujt është Islami? Dhe kush ka të drejtë që të flet për Islamin? Kjo është feja e Allahut te bareke ve teala dhe të drejtën absolute për të fol për Islamin e ka vetëm Allahu te bareke ve teala dhe Pejgamberi i Tij sallallahu alejhi ve sellem, kurse nuk na takon ne tjerëve vetëm që të transmetojmë mesazhin e Allahut te bareke ve teala. Andaj o ju robër të Allahut, dikush prej të parëve tonë thonte, Iyyakum wat-talawwun fi dinillahi azza wa jall, rujuni dhe mos e ngjyrosni fenë e Allahut subhaneh, mos e zbukuroni atë në mendjet e njerëzve, por tregojeni ashtu siç është ajo, ngase feja e Allahut është e bukur dhe ashtu e bukur duhet të transmetohet.